Liria është gjëja më shtrenjtë për njeriun dhe kombin. Liria e shqiptarëve ka histori të gjatë, të vuajtur, të përlotur e të përgjakur. Rënjet e saj janë të thella. Pavarësisht ndarjeve gjeografike, shqiptarët kudo që janë, sot janë bashkë me ide dhe kontribute për kombin. Në shekuj shqiptarët kanë kaluar periudha të rënda të pushtimit, po të kthehemi në kohë, gjejmë tregime të dhimbshme e shumë përmbajtësore, aq sa secili veç e veç mund të rrëfej historinë që ka kaluar. Në këtë përjetor të pavarësisë së Kosovës, do të shkëpusim historinë e familjes Uka nga Vushtria. Bëhet fjalë për djalin e madh të kësaj familje, Avdyl Uka, i cili ka shkruar një pjesë të historisë, duke u shndruar në shembull se si mbrohet pragu i shtëpisë. Avdyl Uka ndur me 1957 në shtëpinë e vet pas mesnate, në vetë mbrojtje vrau milicin kursist Slav Kotomasheviqin, i lindur në vitin 1968 në Prijepolje. Në të vërtetë, siç bëri të ditur gjykatësi hetuesi gjyqjet qarkut në Mitrovic, Ganiregja, kështu ishte raportuar në lajmet e asaj dite ngjarja në familjen e Avdyl Ukës. Në orën 2 pas mesnate, me 22 qoshor 1991, polici serb hyn në shtëpinë e familjes Uka. Avdyl Uka e kujton sot atë natë të mërshme. Natën e Bajramit ka hyrë një polis serb me 11 karikator, me 30 fishek, edhe ai ka kuptu se jemi një familje e madhe, edhe kur ka hyrë mbrana, ai ka kërku nga ne që mu të butë gjithë anëtarët e familje një vend, e unë e di që avoj me juve. Ai tha, ju të banë të gjithë, na kemi arë me bë një kontrol. Çfarë ore? Kanë 2 natës, mbas mesnate. Çfarë kontrole, a keni në udhëzim, në urdhër, tha, mu së më vyna urdhri, edhe ma ka në automatikun gjëks, edhe në mrapa ju më hi në koridor, edhe ai në koridor u hi, e me shpinë, e ka shty e ka mbyll derën e korridorit. Ja, i ka qenë i vetëm? Vetëm. Teshat civilve ka pas karikator, 2 karikator, 2 këto një çantë me karikator, automatikun drejtim për neve. Edhe ai kur hym rana tha që të gjithë anëtarët të familjes ta mu grumbullu një dhomë, unë e di që a bëj me juve. Atër unë e kuptova qëllimin. A i folkes në quhen serbe. Dele Fadili, këj vlau, ma ofër se u kanë, edhe ju tregova, i thash qep, antarëm asë një mësu në grumbullani, se këj ka arë për qëllimit këqia, bile me nej në përdhomat veta, mune dykosh me pështu. Hapat dhe hijen e tij e kishte vrejtur e para motra e Avdylit, Fatmirja. Ajo ishte në një dhomë me fëmijët dhe motrën e saj, Sanien. 2 orat natës, niva qenit shumë kali qenit. Nishka që kur nuk e kisha një që atë letë në qenit, edhe ju më që kështu e kom jo mull në kauq, kur e kom pa që tani kur u him rena në terazër unal. Si unal qenit, thash lesis të ka kërkosh. Në isha rat me fëmijët e mi atë në qëtë kauq, tani edhe motrën të në buglin e kisha motrën Sani, e kisha aty të kom të mija dhe kom prek Sani, thash që, thash se që kë po thot, policia tha, kur u që tani e motra, e ka thirë Avdylin edhe me një zatë shtërshët e tëtëshëm. U që ka thënë Avdyl, në kanë rëkthu policia. Edhe u që Avdyli për një sekundë, po di su vanu heq, u që me njerë, u që edhe Fadili. Motra, kur ne ka gju për gjumit, aja ka diktu mas pari edhe na ka tërgit në përdyrë. Avdyli u që mas pari dalë, tani unë i kënë dalë, kur na ka thonë, policia na ka rrethue, ai namën policisë kishte namën policisë ardh. Kështu kujton Avdyl Uka. Në atë përballje të Avdylit dhe Fadilit me policin serb në derë, gruaja e Avdylit, Feridja, dhe gruaja e Fadilit, Sebahatja, kërcejnë prej dritarës dhe dalin në obor. Ato shkojnë kërkojnë ndihmë nga babai i Avdylit, Gjevati, dhe 2 vëllezërit të tjerë, Skënderi e Naseri, të cilët po flinin në 2 objekte të tjera banimi që kishin. Feridja, bashortja Avdylit, kujton natën e trisht, kur polici serb ju kishte hyrë në shtëpi në orën 2 pas mesnate. Jena dolë për dritore, une edhe që kje mutra, edhe ku natë kam edhe mutër, une bili e kom pas shpinën se të cyme që tu kom këcy po një 2 metra vëlla u kom nalë për dritarës, edhe une edhe që kje mutra, këna këcy e na shku, une i kom kalzu atje nalë të u da i thejshëm,
u kona seri, zeqiri, i drizit, 3 konet. E kjo motra u dol të tjetra shpi, kena pos 3 shpi. Atë u kon konati, që kësë Skënderi, edhe konata, edhe vihri e vihra, gjevat edhe grisha. E kom thonë naser, thash qënë, se jena të rëthum, ata jenë që. Jëm njës të poshtë ka me ardhë, a i shkovu me të mrena të. Edhe krise tani, mrena krise, njeva, unë jëm kona bërë edhe kom bërtit, sa kom mujtë. Ajo kujton se si kishin shkuar plumbat mbi kokë në atë errësirë. Për mi kokë, mu më ka shku flauka. Unë asë këm ditë se hupa, se thash i ka mytë Avdylin e 8 tonë, thash na ka mytë që i mrena, se me automacia heq ke gishtin. Kur jom hi, ja kum po komte edhe krisht të rëzum për toke, unë merë ka Avdyli me atë punë, se pat me na mytë 8 tonëve. Edhe se pahatja bashortja e Fadilit tregon se si e kishte sfiduar praninë e policit serb duke kërcyer nga një lartësi nga dritarja për të kërkuar ndihmë nga vjeri dhe kunet të tjerë në një shtëpi tjetër në obor. Unë qikën e vogën dorë dhe kom kap qikën i më dalën tjetër në nëmë. A ishtë në lë ka me dhe dritën asën, zotit. Unë shka me vo tjetër s'disha qa me bo. Thash vetë me vitin atë mëtë sëtë mëtë. Vesh që i më dalë këni në anki tjetër në dhurë, mja ka monë konatës qikën. Edhe i më dalë për gjohë me tjetër të kushinës. Edhe kom gate, vihri atjen tjetër shpi. Kom lajmë ro, thëmë që nësë allë orë një policë. Ba në gjumë ndaj viri të kjo mërë, veç orë kjo jerëm, se qëfar policin dhëtë në otë, e që ka berë. Edhe i kom thonë, që bobë se po, allë orë një njëri. U qutën të vesh edhe orë ka. Po më arritu me mujtë me marë armën. Kur ka hy baba, a e mene edhe ka shty me arme, baba e ka pyt, qa po dënë t'in këtë ko, a e u koncentru me po marë arme. Do ta arme i më dënë. Baba qa po dënë, thullë shama shpinë se shpije e mosh, shka jo t'un këtë natë me natë taranu me fëmije me rëbë, a i të fjollë, kjo Avdyli hi ka mo. Ka sho sërbisht, a i ka shkëje atje. Mu këta hi, as ta djetëm kanë, po kur jim shku atje. Se mi për ma shpije dhe kulla ne. Në atë situatë, se cili duhet të gjende si që ishte më e mundur, Avdyli pasi e merr revolin e tij, e vret policin dhe arrin të shpëtoj familjarët. Ndërkohë, ende nuk ishin arritur 2 vëllezërit e tjerë, Skënderi dhe Naseri, të cilët ishin njoftuar tashmë për kërcënimin e policit serb, por ata kishin dëgjuar krismat e armëve, ende pa arritur aty. Në atë errësirë të frikshme mes breshërive të plumbave, në gjendje të keqe ishin edhe fëmijët të vegjël. Panikun e tyre kishte vretur Sevdia, gruaja e Skënderit, e cila po bënte përpjekje që t'i qetësonte ata. Borime, djali vogël i Avdylit, borimin e kom panë që është derës, edhe veç bëjke që është dredhë kësa që mojke, edhe liria, aje piskat kë shumë. Edhe unë e kom ka borimin, kur jom hinë koridor, edhe kur e kom pa djalin, unë e kom shosh kellëm që ati të kujvake, edhe kom thonë, po qatë pa të mbërë që ne e mbonë në këtë natë, ka dzejër zotë i pa të vëra, mëse lasht që të fjallë e kom full vetë. Edhe kom loja, kom gjithë djallin, e kom shti djallin. Edhe argan, e kom ka plirin, qikën e dytë, e kom ka për qafe, dhe ja kom bo shumë se kur gjë s'ka më, u qetsu, kur gjë, që kur shbabit, që kur shbalit, që kur shtabeja, adin unë të i përmen me emna, që kur shnona, që kjo, me i pajtu, unës mi një shahin në dhëmë tingjes. Sa vjetë ka pas borimi liria? Borimi ka pas... Zdje ka pas ma pak i ka pas borimi. Po, a liria nuk e di, a u kon klas 2, a u kon klas 3. Dvegjel janë kon. Po, dvegjel janë kon. Mi ja u qetsun. Ndërkohë, gratë dhe fëmijët i kishin larguar nga shtëpia sepse ndërhyrja e policisë ishte e pritshme. Vëllezërit Tukaj duhej tani të merreshin me trupin e policit të vrarë dhe ata po përballeshin me frikën se si do të agonte dita dhe në çdo moment prisnin forcat e policisë që t'ju shkonin në shtëpi. Ideja ishte njëherë të humbisnin gjurmë rreth policit të vrarë, por shumë shpejt ishte kuptuar sepse ai nuk ishte shkuar në familje Nuka rastësisht, por me dijenin e zyrtarëve të shërbimeve serbe. Gjithë historia kuptohet pas 3 ditësh, kur forcat të mëdha të policisë i arrestojnë meshkujt e familjes Uka, kryefamiljarin Xhevat Uka dhe 4 djemtë e tij. Skënderi kujton atë mëngjes kur forcat të mëdha të policisë kishin rrethuar shtëpinë e tyre.
nana më ngjas herë ku shku me miel lëpt, edhe s'ka mujt me vrejt policin që i ka rrethu oborin krejt. Se sigurisht prej mullinit nalë na kanë pa oborin tamam si pasqyre, apo kupton që s'po lëvizmin na kërkosh, edhe në mush polic. Unë e di që nana ka shku tek ta vllaznia mas pari, ka tregu çështo, te unë boni beqi më zgabo me po diçkaf, se një të rëthun krejt, këqyrën me abar plot, këqyrën mas bajnë mrak pa shpis, i po është 6 shpis që kish pas, dhe i me të rëzu, para i ndalë të Avdyli me bo, me krejta i ndalë për para, unë i matë mikun në ndalë mrap, i me dërzu edhe në kanë marë, në kanë qumë polici. Por, si e kishtë kuptuar Avdyli emrin e policit sërb që kishtë hyrë në shtëpinë e tij në mes të natës? Mu më lanë me disa para kudestarisë, policisë, atë u lajmëru se policia në konë mas pakti 100 policë se i kontrollojshin shtëpinë tonë, ku neve na marrin, policia kanë mjetë me kontrollu. Edhe gjatë qëndrimit atë para kudestarisë policisë, e u lajmëru e tha, u zbulu vendi ku vra polici Savenko Tomashević. Ato unë zbulova, si pas ka qenë policë, edhe emri. Edhe pse kishin rënë dakord të gjithë vëllezërit dhe baba i tyre që të mos tregonin asgjë, Avdyli e kishte parë me gjithatë të arsyeshme që të tregonte të vërtetën. E kuptova si u zbulu e niva, edhe i tregova tash po kritikun bot, që ato edhe te kishe bot, si çdo njeri si nuk rohet me mbrojt fëmijën e vet, familjen e vet, atëherë pse me jetu. Edhe të shikum treguar, e këta vllaznia e kanë marrë fjalën si mos me thek. Gjatë 3 ditëve në paraburgim, ishin maltretuar rënd djemtë e familjes Uka. Naseri ishte maltretuar më së shumti, thonë vëllezërit e tij. Kur ishëm në burg, mas 3 ditë, mas 72 ore, na liru neve. Muë, babën, edhe vllahun tjetër, edhe Naserin. Do me thonë, na 3 vllaznia u lirum, edhe baba. Avdyli nuk e parë koridor aty në burg të Mitrovicës, edhe na qunë policia me vetura na pron stacion policisë në Vushtri. Edhe po më thot mu Fadel, shko me rretha do tesha Naserit. Unë nuk e kundit për shka. Ai faktikisht ishte i përgjakun këtë trupin. Kush po të thot shko me teshat? Policia më thash, shko me do tesha për Naserit. Edhe ai kishte pas teshat e përgjakshtit. Për mos mi pa, dhunën çfarë ka pas policia. Maltretimin që ka përjetu. Naseri sot kujton atë histori gati si në filma të frikshëm. Njeri ma i fort se guri esha dhe ta kur vishin, her njonit ta i ke shkelëm si kur karatis, ta kështu në trëkshin ushtrim unë rrishan në kom, o për një dhome madhe aty, her ma ishin shkelëm për shemë në vark, e për shemë kur ma ishin ka njerë shkelëm, unë e kum pas gjarterdje prej gojës edhe prej veshit. Edhe veshit më ushtën mu e gjithë, edhe që ke dhun ka zgat deri, ka nora nashtë pak para 3-ve, nashtë edhe 15-3. Ai kishte përballuar rënd përballjen me Avdylin në burg, kur ai kishte thënë të vërtetën para tij. Ka kop që ai Uka, edhe më ka qumë unë një salë, por një moment bëvakja ku më rrejt Avdylin shumë avden, se Avdyli vetë një vena tha, mos pranoni kurgjë, veç më shtini që ai Uka më kape edhe më shtini në dhomë të ai, Avdyli të kalëcej sa këti idioti tha që keni mytë tha atë policit. Edhe Avdyli nërsymejo më tha, po tha unë e ku më bra tha. Kjo e tha nërsymejo shqyqërë që unë e një avë në zgatën i kësha thonë jo. Atë pasdite, Naseri ishte dërguar në gjykatën e Mitrovicës dhe atje përjeton edhe një maltretim tjetër të rënd. Edhe më kanë që tani atje në gjëgjë, atje në Mitrovicë në gjëgjë, alo, jo në burë. E tani atje ka fillu edhe ajo intervista kompletash tu i kalëzu, a vëdin drejt që shukanë, se unë e deri në qatë kohë, 15 gjithë që ka ku më kundërshtu ato që ka dëshën ata me ditë që ka ndodhë në natë. E atje tani, ty në juerë se gjithë mund, ata të shka këtu dhunë, të më pështru mu pytja dhe unë edhe Mitrovicë e kom pasë dhe një dhunë komplet prej fillimet. Feridja kujton fjalët e Naserit se si i kishin maltretuar atë në polici. Kur nuk e harrej, të i ke ingjës, ka vend trup temi, së më ka qitë gjak, së më përret këtha policie, tha pa prej kishtë na shkenëm gjyks, nër tavlin tha më shteke.
Ato kanë rejnë asë shumë të nësi. Këtë raskull se haraj. Ishte dashur që Nasiri të ndronte rrobat sepse policia nuk mund ta lëshonte ashtu të përgjakur në shtëpi në mënyrë që të mos dukeshin gjurmët e rrahjes e maltretimit. Fadilit i thanë, Nasirin tha du të menal këtu, muë, nalë, nuk e ku pasë dhe një jakë të mirë, bile. Edhe tha du të mi analë kompleteshat këtu edhe mi qua të një endë në krajnor, tha mi kontrolu më si kanë bu, më si kanë shkaktu dhunë ma shumë se sa që është dashtë. Këtë mi kanë marrë dhe në komplet, me tjashmet, me jakën e me mbranç me krejt, u dashë me mpru e Fadilit teshat prej shpisë ke stacion e policisë Bushtre. Po na shta dhe ma mirë. Edhe me do tesha dikujna se Fadilit pa dosh sa ma shpejt në mësjellë shpejt. Gjeta disa tesha dhe shjaqova në stacion policisë. Një në nalë ndisha i turpnun. I turpnun vetë se unë dola tha vetë. Neve ishëm maltretuun edhe në Skënderi kemi qenë, edhe në Skënderi kemi qenë maltretuun, po si Naseri jo. Naseri e ka maltretu ma shumë, që se ka qenë ma eriu. Po tregoj drejt, pas po këti 50 vetë. Po të thamë edhe në 100 kanë qenë, ta mund drejt si kur ushtria, të na përshëndet, krejt të na prit, të gjithë, ka ishe si të mija. Baba, i po shvite, thot, o Arif, ka qenë një Arif, maj vjetri pak i dëbëllukës, i rama të më përkëshi, pa e një mirë. Baba e pyta to, që po kani, o, najna mirë, po jo, tha që shini, e hamdrila prej Zotit, tha që piu shumë, që po venit shme. Toni që dis ka besue që mune me pështue me dal në dritë. Nëna e tyre Grisha thot se ishte vështirë të shihte djemt të saj të maltretuar e të përgjakur, por ajo i ishte mirënjohës se gjyqtarit Ganirexha, i cili kishte vendosur që ta lironte Avdyl Ukën. Nëna Grish nuk është tashmë në jetë, por në një intervistë për televizionin e Mitrovicës, ajo kishte thënë se nuk ishte shpresë se do të mund të liroheshin djemt të saj. Kur i kum pa që ndalë gjashtit pe shpi para shkjeve, më la veç zemra jem e din. As një që dalin, se jo veç një veç as një. Mo për Avdyli që së kum pëtu kër. Dhe që shtu, sa më isha krespe me sëllësha Ganirexha më ka posë zëtë e pështyth në 2 vjetë. Ushtarë më ka gjithë, që për me qatë, me kaj e brejtë sa dushni. E shala zëtë i sprevan, as shqiptar, as kërkër, që shumë ka prevu mua. Avdyl Uka thot se ishte fati mirë që kishte ende shqiptar në institucione atëherë, të cilët i kishin ndihmuar të dëshmonte pafajësinë në gjykatë dhe të lirohej prej burgut. Fati jem që jemi liru për i burgut, si ka qenë gjyqtar hetus Ganirexha, shqiptar qëla. Aje më ka ndihmu, zote edhe aje, edhe jëm dalë. Edhe plus 3 avokat kam punu për neve, shqiptar, bile të thëshin na punojmë pa parë se jo nuk e keni broj, veç familjen e ju, po edhe temën e të gjithë shqiptarve. Ganirexha, gjyqtar hetus ka qenë, Mahmut Halimi, avokat, Gjafer Maliqi edhe Fazli Bala. E në një aktivitet të mëvonshëm në Mitrovicë. Ganirexha, i cili e dinte shumë mirë ngjarjen e familjes Uka, thot se Avdyl Uka ishte hero për familjen e tij, e në hetimet që kishte grumbulluar ai si gjyqtar, shpjegon se çfarë qëllimi kishte pasur polici serb. Monstrumi serb Tomashević me dhunë e them vitrinën ku ka qenë automatiku, i merr 10 shanxher karikator me nga 30 sot fshek, të cilët i fut në pres dhe një karikator në automatik, që gjithsej kanë qenë 330 sot fshek. Se çfarë qëllimi ka pas do të rrëfej. Pasi që ik del me dhunë prej akademisë policare në Vushtre, ai vjen në shtëpinë e Avdylit dhe kërkesë e vetme e tij ka qenë të gjithë anëtarët e familjes të bohen në një dhomë. Qëllimi që të shfaros të gjithë. Nga baza e akademisë policare, bin në lidhje me këtë monstrum serb, kërkojnë prej tij që të kthehet në akademi, mirë po as ky nuk din më tregu se ku gjendet dhe e kërkon një polic kadet të vendimit së vet, të cilët i thotë: "Unë nuk do të kthehem në kazernë, por prej jush kërkoj ta përcjellni një porosi babës dhe nanës time.
I thuani ta organizoj një turnir të futbollit të vogël në vendlindjen dhe ai turnir të pagzohet në emrin tim, sikurse që pagzohet turniri për Pejanovicin që është rënë nga Tahirmeja në Prekas. Do të thotë, ky ka qenë qëllimi tina që ta likvidoj në tërësi familjen Uka e pastaj të bëj edhe vetërosje. Edhe pse ishin liruar nga burgu, djemtë e familjes Uka në Vushtri ishin nën vëzhgimin dhe presionin e vazhdueshëm të policisë. Në ato rrethana ishte e domosdoshme që Avdyli të lëshonte Kosovën. Kështu, Avdyli dhe Naseri arrin të emigrojnë në Gjermani. Një vit më vonë, Avdyli shkon në Suedi, ku është edhe sot me familje, kurse Naseri vazhdon jetën e tij në Gjermani. Avdyli ka qenë shumë aktiv me shqiptarët në Suedi për të ndriçuar sa më shumë çështjen shqiptare. Viteve të fundit, ai është në shoqatën e shkrimtarëve dhe artistëve shqiptar Papa Klementi 11 Albani në Suedi. Kryetari i kësaj shoqate, zoti Hyseni Ibrahimi, në emër të kryesisë së shoqatës, i ka kërkuar kryetarit të Vushtrisë Xhafer Tahirit që zoti Avdyl Uka të shpallët qytetar nderi i Vushtrisë, duke arsyetuar se Avdyl Uka me veprën e tij kishte parandaluar hyrjen e policisë nëpër shtëpitë e shqiptarëve. Përderisa kriminalët në atë kohë kanë bërë masakra mbi shqiptar, ata vradoheshin e përsaktime. Por njeriu që mbron pragun e shtëpisë me besim që edhe komunat do ta merren në konsiderim. Se veprat e mira ne duhet t'i vlerësojmë dhe të shmojmë që gjeneratat e ardhshme të dinë se ka pasur njerëz të cilët kanë pasur guximin ta mbrojnë vetvetin. Kryetari i Vushtrisë Xhafer Tahiri ka proceduar tash për këtë vendim për miratim. Në shtëpinë e Avdyl Ukës do të vendoset një pllakë në shenjë respekti dhe kujtimi për guximin dhe trimërinë që ka treguar në mbrojtjen e shtëpisë. Xhafer Tahiri ka thënë se Avdyl Ukës do t'i ndahet çmimi Nderi i qytetit në një ceremoni të veçantë. Nderi i qytetit është një titull që ndahet për personalitet të shquar të komunës tonë. Thash përveç pllakës për kujtimorët e shtëpia juaj, sepse mbrojtja pragut të shtëpisë është traditë shqiptare me kanon. Den baba den, kush e ka mbrojt pragun në shtëpisë nuk ka pas gjak baç. Për te pragu të shtëpisë nuk e pas se ku shkon dhe zotni Avdyl i ka bën nder shqiptarisë kur e ka mbrojt pragun në shtëpisë bashkë me familjen e tij. Ka bën nder vetes, familjes vet, por e ka nderuar edhe traditën shqiptare për me mbrojt pragun në shtëpisë. Akti i mbrojtjes së shtëpisë nga Avdyl Uka, i cili kishte arritur të vriste policin serb dhe të shpëtonte anëtarët e familjes, kishte ndikuar që të ndalej sadopak presioni dhe kërcënimi i serbëve që të hynin dhe të maltretonin e të plaçkisnin sa herë që donin familjet shqiptare. Avdyl Uka e ka shkruar këtë histori sot edhe në libra dhe do t'ja lë brezave të familjes së tij, por edhe të gjithë shoqërisë shqiptare. Librat Mbrojtja e pragut të shtëpisë dhe vëllimet e librit, Loti mbeti në gjyrmë të zemrës, e kanë gjithë këtë histori të gjatë të familjes Uka. Edhe gjeneratat e ardhshme me kuptue për vujtjet tona, se me fjalë mundet me ndryshue tregimi, edhe mu harru krejt, po a shkrimi është i vërtet. E dyta është si mos lëshon fjalë të pavërteta, ndikosh ndryshon pak, ai tjetër edhe pak edhe e humb kuptimin. Sot familja Uka ka mbi 50 antar, por pritjet e Avdyl Ukës kanë qenë më të mëdha pas çlirimit dhe pavarësisë së Kosovës. Në mërgjimtar në lypëm shumë, sepse i shohëm në dallimet atje që ne jetojmë një shtet zhvillum, si atje çdo gjë shkon normale, çdo gjë mirë. Na kemi mendu edhe në demonstrata ku emision 81-ën, na thëshëm Kosova po punon, Beogradi po ndërtohet. Ku është ajo e vërtet? E vërtet është sikur ti shumë sill mirë, ti shumë punu mirë, me dash atë dhëjon. Nuk është atë dhëjo me fjalë, po duhet me punë, me vepra. Kafshatën e gojës duhet me nda, me ia dhon atë dhëjot, nesër me gëzue edhe na munëm pak, po fëmijat tonë, gjeneratat tonë me pas një atë dhëj të zhvilluar ndërtuar. Ne nëse nuk punojmë për vetveten, badiava mundohem për të tërkujnë, dikush mundohet nimon, po kur e sheh që ne nuk kemi të punuar për vetveten, edhe ato ndalen. Ky tregim i familjes Uka është aq rënqethës, por ishte aq shpresëdhënës për shqiptarët e Kosovës.
Udhëzimi i Avdyl Ukës për të përballur me rrezikun e drejt për drejt ishte edhe një dëshmi dhe mesazh për pushtetin e atëhershëm serb se shqiptarët rezistojnë, dinë dhe mund të ndalin hovin e vrasësve e plaçkitësve, kur është çështja e mbrojtjes së pragut të shtëpisë. Pragun e shtëpisë dhe trojet e veta, shqiptarët i kanë mbrojtur me gjak në të gjitha periodat. Dëgjuat dokumentarin Qëndresa e Avdyl Ukës-mburojë dhe shpresë për shqiptarët. Autor Hyrë Tejeci Murati.